Ushtria shkruan Albinot Maleku Forca e sigurisë së Kosovës është pranë një reforme rënjësore, proces ky që mund ta konvertojë në ushtri të mirëfillt në pajtim me standardet ndërkombëtare. Mbyllja e kësaj etape vjen si domosdoshmëri, sidomos për shkak ndryshimi të ndryshimit të rrethanave brenda dhe jashtë Republikës së Kosovës. Diskursi politik dhe publik përgjithsisht ka rrokur para gjithë skenarat e mundshëm që të marrin parasysh rishikimet ligjore, të cilat dëshmojnë për nisma serioze, por ende të pa Pavarësisht kësaj zhvillimi i sektorit të sigurisë ka ndryshuar dhe evoluar sipas rrethanave në të cilat ajo është gjendur. Ky sektor dekadave të fundit ka përjetuar ndryshime të cilat kanë qenë të dukshme dhe të prekshme, por edhe të matshme në të gjitha rrafshet. Kur bëhet fjalë për sektorin e sigurisë, nuk mund të thuhet se është neglizhuar, por duke qenë që të gjitha konstelacionet qeverisë duke përfshirë edhe këtë të fundit, shpesh herë kanë aplikuar politika të gabuara, sikur e kanë stërkëçur këtë sektor. Ndikimi krizave politike të prodhuara nga spektri politik vendor dhe jo vetëm kanë zgjerë në sipërfaqe temën e sigurisë dhe të mbrojtjes, madje duke vën e vënë edhe në rend të ditës. Sidoqë që tjetë e nevojshme është ta përqendrojmë vëmendjen tek rishikimi i politikave, respektivisht çasjeve më të përshtatshme se si të bëhet që Republika e Kosovës të ketë forca të armatosura të sigurisë, forca që i përshtaten rrethanave të brendshme e të jashtme në të cilat ndodhet ajo tani. Burimet e gërcënimeve të jashtme që imponojnë në pasjen e një force të sigurisë për Republikën e Kosovës, përmes së cilës do të garantojë mbrojtja nga vetë ajo, janë gjithnjë më të ndryshme. Nga këto burime, padyshim që Serbia do të vazhdojë të jetë nxitse dhe faktori i destabilitetit brenda Republikës së Kosovës dhe jo vetëm. Kuptohet, Serbia nuk ishte e forcë ushtarake që ishte brenda rfs të Jugosllavisë dikur, por që e gatshme të luaj nguca keqe ndaj fëmijëve të saj të parë. Pastaj vëmendja që u kushtohet sektorëve të sigurisë respektivisht të ushtrive ka ndryshuar gjithandej në përbot. Konform këtyre ndryshimeve, edhe Kosova duhet të ndjek hapin e vet. Konsolidimi i gjendjes së sigurisë të mbrojtjes në Kosovë ka nevojë për nisma të cilat forcat e saj ai vendos në plan të parë, sidomos këtu kur bëhet fjalë edhe në rrafshin e shtet dhe të shtet Modalitetet e kësaj nisme mund të jenë të ndryshme, por ato duhet të shkojnë në proporcion me synimet e strategjit politike të vendit. Serbia veç disa nxitjeve e provokimeve është përmbajtur nga mësimje direkte të forcave të veta ushtarake ndaj Kosovës, mirë po ne nuk mund të jemi të qetë vetëm ngushëllohemi nga kjo. Po ashtu ne nuk guxojmë të varrim shpresat në prezencën e forcave të NATO-s. Është fakt se kjo prezencë e këtyre forcave në Kosovë ka kompenzuar shqetësimet e ndonjë sulmi të mundshëm ushtarak nga jashtë, sidomos pas luftës, mirë pas shpalljes së Kosovës shteti i pavarur e sovran, e sidomos synime për të antarësuar në aliancën e nato e prodhon në nevojën imanente të pasjes edhe të ushtrisë saj pavarësisht se cilin emër do ta kishte ajo. Forca aktuale e sigurisë së Kosovës me gjithë sfidat e problemeve është institucioni ndaj të cilit qytetari ka pasur apo të ketë besim dhe shpresë, por ajo të duhet të standardizohet e të funksionojë në kapacitetin e plotë të saj prej ushtrisë. Rivalitetet në mes të shteteve të Ballkanit të ashtuquajtur perëndimor nuk kanë pushuar ende, por gati të gjitha këto shtete janë vetëse në aleancat caktuara ushtarake dhe me kapacitetet të mjaftuashme vetë mbrojtëse. Pasja e kapaciteteve vetë mbrojtëse i ka faktorizuar deri në nivelin sa kanë pasur dhe mundësi dhe janë pjesë aleancës ushtarake të NATO-s, për e shto e cila ka instaluar politika neutrale të sigurisë. Kosova forësën e vetë sigurisë mund të quaj si të doj, qoftë forësat armatosura, qoftë forësat të mbrojtjes, qoftë forësat të sigurisë e edhe ushtri, por ato të duhet të jenë të gatshme për agi vendime ndaj çdo kërcënimi nga kërcënuesi potencial e që vazhdon të jetë Serbia. Modalitetet dhe format janë të gjitha të hapura dhe të mundshme. Faktori politik në vend duke qenë i me konflikte të vazhdueshme ndërmjet pozitës dhe opozitës ka lënë me një anë nevojën e faktorizimit të Republikës së Kosovës edhe në rrafshin ushtarak. Forca aktuale e sigurisë së Kosovës është dizajnuar sipas kontekstit politik duke ndjekur çastje të balancuar të konstelacionit të forcave në fqinjësi me synim për të mos irrituar disa shtete fëqinje, ku djetë mirë fili se në cilin në shtetë fëqin është aluduar. Ky dizajnim duhet të ndryshoj edhe për këtë të mos më ndohet më në atë se a mund të iritohet në dokush. Forcat reja të sigurisë e Kosovës duhet të pështatën pozicionit politik që ka Kosova dhe të frenot të gjdo mendimi ose përpjekje për të penguar synimin që ka ajo në lidhje me antarësimin e saj në mekanizma ushtarak e të sigurisë ndërkombëtare.